Jemi rreth 22 orë drit larg dhe është anija kozmike Voyager. Po bëjmë një vizitë, ai është dielli që po drejton. Dhe kjo është anija Voyager, antena është drejtuar drejt tokës dhe po çon sinjale nga 22 orë drit larg. Kjo është në përmasa reale, 1-1. Mbrapa janë pajisjet, sensorët, detektorët, instrumentat. Aty duket edhe plaka e njeriu që ka atë shenjën. Normalisht është kjo me figurën nga njeriu që ka ato shenja, domethënë për t'rëguar alien vetë të mundshëm, të tregoj që toka është e planeti i tretë në lidhje me diellin e tjerë tjera, një është njeriu, e shenja edhe kode që tregojnë mbi informacionin mbi tokën. Qose arrijnë të ta gjejnë këtë anije kozmike. Ky është Voyager-i. Ja, normalisht. Kjo është një reprezentim, një kështu një anije Voyager-i.